Po të shkoj në zemër të Tiranës, ne shohim të huaj që vinë grupe dhe na vizitojnë. Do ta trajtojmë edhe në këtë këndvështrim, por edhe në atë se çfarë është oferta apo kush është vizioni nga 2024 deri në 2030-ën i kësaj qeverie për zhvillimin e turizmit me zotin Zak Topuzi. Përshëndetje zot Topuzi. Përshëndetje. Më lejo ta nis me problematikën duke qenë se kemi lajme, kemi dy ditë që trajtojmë, qoftë edhe ajo se çfarë po thoshte kolegu tek liçeni artificial i cili është i ndotur, kanë folur për të, qytetarët huajt ishin aty, edhe kjo çështja e mbetjeve në port, a na dëmtojnë këto lloj situatash, edhe në komisionin që po zhvillohet, që është që ka bërë bashkë politikën, edhe aty i na zhupa ngritje shqetësime të ndotjes dhe të kushteve në cilat jemi, ndërkohë në Bashkimin Evropian janë kapitujt të rëndësishëm këto çështje të mjedisit. Pra, duket sikur i kemi të dyja çështjet shumë të nxehta dhe ofertën që mund të jetë shumë joshse, po edhe këto hallat e mëdha që unë përmenda, sa ndikojnë? Në fakt, Shqipëria tashmë është një vend i sigurt në bazë të, po themi, raporteve ndërkombëtare, renditet në vendin e 66 në raportin përfundimtar të konkurrueshmërisë në turizëm, dhe fakti që domthonë sigurisht që ndotjet nuk janë pozitive. Ne ndoshta jemi më keq nga të gjithë rajoni, por duke qenë se raportet e fundit flasin për jo përfshirje direkte të qeverisë, në të paktën sipas informacioneve tona në transportin e këtyre mbetjeve, e bëjnë që po themi të jetë pak më e lehtë impakti që ato do të raportojnë. Pra, pavarësisht se shteti asnjëherë nuk mbetet i pavërshirë, pra ato kur kalojnë nga një port, po themi, i vendit, tregojnë që nuk ka pasur kujdesin e duhur, por të paktën nga raportet ndërkombëtare nuk është se del që shteti është i pavërshirë në këtë kontraband. Sot që flasim, ekspertët të Topuzit thonë që ka një ndotje për gjithë zonën e Durrësit, janë, po, i referohem atyre, imagjinoni sensibilitetin, ndjeshmërinë, si mund tjetë, se turizmi dhe impact është fargjen, edhe mund të klikosh, të shikosh i Shqipëria, që nga duke trajtuar një qështje ka ishtë madhore, ka ishtë ndjeshme, u qeveria së reagon me 102 kontenier, që ka shtrirë në kohë, se nuk është skeme sot me kjo, thonë ekspertët. Po pra, ne jemi në korrent se një nga problemet i ka shtruar qeveria kanë qenë dhe ndërtimi i impianteve të pastrimit ujërave të ndotur e që derdhen nga hotelet, e cila për të thënë vërtetën është bërë problematike pasi me një VKM qeveria ka vendosur që të gjithë hotelet bregdetare apo baret apo restorantet të ngrenë nga një pjant për pastrim në ujërave të ndotura individual, pavarësisht ato janë të lidhur apo jo në sistem. Por po të shikosh raportin ku qeveria është mbështetur në 2022-shin, dhe raporti që del në 2023-shin, Shqipëria nuk renditet në vendet që është problematik, pra janë vetëm 8 pika nga të gjithë pikat që menaxhohet dhe raportohet ndotja, dhe domar raportet tila kanë dhe vëndet tjera, duke filluar që nga Italia, Spanja, edhe deri ke vëndet nordike, pra nuk është se është shqepsin vetëm Shqipëria për ndotjen e ujrave. Sigurisht që sensibilizimi është shumë i rëndësishëm dhe qeveria duhet të tregoj kujdes për futjen e punë të këtyre impianteve të pastrimit të ujrave, pasi janë investuar miliona euro, duke filluar që nga Veriu deri në Jug, deri në Vlorë apo Sarandë, cilët për thënë vërtetën akoma nuk janë certifikuar disa nga këto impiantet pastrimit ujit dhe ne jemi në fazën kur vetëm një plazh kemi të certifikuar Blue Flag dhe ai është vetëm në Jug. Ndërkohë që Malizi, që është konkurrenti jonë kryesor, ka rreth 40 plazhe të certifikuar Blue Flag. Por, duke qenë se ne jemi trajtuar si një vend low cost, pra ne nuk flasim akoma për një turizëm elitar, pavarësisht sinjaleve, por
ne flasim për një turizëm cilësor. Dhe në këtë kuadër, njerëzit që vinë në Shqipëri janë ata me të ardhurat të mesme apo nën minimale, cilët po themi nuk janë aq të ndjeshëm sa që janë turistët që shpenzojnë shumë. Por për të thënë vërtetën, është një rast i mirë që Shqipëria të vendosi disa standarde në mënyrë që këto probleme të mos amplifikohen, pasi ka disa element. E para, turizmi nuk lexon raportat, shef lajmet. Dhe ne për çdo lajm keq jemi përgjegjës sepse trumbetojnë. E dyta, ne na derri na njihet mbetjet. Ne kemi det të ndotur me naftë. Gjithashtu këto impiante që ju thoni që nuk dhe ne nuk e dim se çfarë ndodh, ka pas investime tek bashkitë, a funksionojnë, s'funksionojnë, çështja e ujërave dhe da. Qeveria, vetë kryeministri, ministri linjës që flet për turizëm elitar. Ju e keni qenë skeptik në fakt, deri sa mund të shkojmë dhe si duhet të shkojmë, pak në dalje dhe në komunikimin që kemi pas së bashku tek turizmi elitar. Pra që trumbetohet që mund të jetë për retorik apo ndoshta për investime të momentit, apo është realisht një qëllim dhe ne mund ta prekim këtë, por si dhe me çfarë? Kushtet, se jemi duke diskutuar këto. Po, jemi në fazën ku qeveria ka përgatitur një material për me bashkë me grupet e interesit, ka përgatitur pjesë, një. Pra, keni bërë propozime dhe ju janë marrë konsiderat. Kemi qenë pjesë, janë marrë parasysh, është duke përgatitur strategjin 2024-2030 me ekspert nga më të mirë, cilët kanë punuar edhe me rajonin, pra kanë bërë strategjin e Kroacisë, Malitësi, dhe mendojmë se është një strategji pozitive ku ka prekur pothuajse të gjitha shqetësimet që janë ngritur gjatë viteve të fundit nga industria. E rëndësishme është që aty flitet për të përmirësuar turizmin, pra ne kemi një turizëm cilësor në zonat limituara dhe nuk flitet për turizëm elitar akoma. Një turizëm elitar. Ti as te kjo 2024-2030 po më thua? Sigurisht që nuk flitet direkt. Janë disa preken disa zona që në koncept janë mixed use, modelet cilët janë bërë edhe në Kroaci edhe në Montenegro, siç është porti Montenegro, porti Novo, janë zona elitare me hotele me pesyje, por që kanë vile, apartamente me pishina, kanë porti jahtesh, kanë restorante luksi me emër Michelin, kanë po themi bare luksos, kanë dyqane luksi dhe e gjithë zona mund të hyjë në konceptin e një turizmi elitar. Ky mund të jetë po themi Marina Durrës, domethënë edhe ajo e Vlorës, por që të paktën duan minimalisht 7 vjet që të vijnë punë. Pra, dhe kjo strategji nuk i ka përfshirë si turizëm elitar. Thjesht e përmend si strategji, por ne jemi akoma ke të bëjmë një turizëm cilësor dhe të shtojmë këto zonat e limituara, të cilat na interesojnë për të rritur të ardhurat, pasi ne ndoshta jemi vendi i fundit për të ardhurat nga turizmi apo për të shpenzuar për një turist. Në raportin e konkurrueshmërisë ne jemi në vendin e fundit. Pra poshtë nesh pasaj vjen Turqia, e cila futet për efekt, domethënë meqense Turqia tenton të hyjë në Europë nëpërmjet formave, domethënë hapjes negociatave, por ne jemi të fundit fare për të ardhurat dhe për shpenzimet që ka një turist në hotele dhe në restorante. Dhe kjo tregon që turisti që vjen këne është i turist low cost. Fakti që aeroporti i Rinasit është kthyer në një aeroport rajonal me çmime low cost, atëherë përforcon akoma më tepër kategorinë e turistëve të cilët vinë për të mos shpenzuar. Dhe kjo ka qenë e dukshme në këtë sezon. Pra kemi një numër të shtuar turistësh, por kemi një ulje të konsumit të tyre, sidomos në periudhën që është korrik gusht, ku ka qenë problematike jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Europën, ka pasur një ulje 7-8%. Ne e kemi pasur më shumë se 15%, më pak, pra turistin e Bregdetit.
Pra, është, që... janë përpunuar shifrat, ne këtë vit e mbyllën e 15% më pak turizëm në sezonin veror, këtë po theme. Në sezonin veror, po, këtë ka qënë sezonin, do më veror bregdetar, turizmi i rërës dhe i detit ka qënë më pak. Si mesatare, do më si deri në shtator, ne jemi diku 16% më shumë, që tregon që tremujori parë, deri në muajin e 4, ne ishim gati 43% më shumë turist. Fakti që kemi përfunduar me 16, tregon që pjesa e mesit është ajo që ka të zeruar këtë ritmin e shpejt të rritjes së numrit turistëve. Dhe nxorin në pa që 4 muajt e parë kanë qenë thjesht faza e parë ku Kosovës u detyrua të dalë jashtë dhe të përdor aeroportin e Rinasit si low cost për të kryer këto udhime. Por megjithatë ne themi se kemi një rritje të qëndrueshme, pra prej gati 20 vjetësh ne jemi diku 12 deri në 15% rritje në vit dhe ky vit përsëri do të shënojë një rritje të numrit të udhëtarëve tuaj, lëvizjeve, jo turist. Pasi koncepti turist është pak i ngatruar dhe nuk duhet ta e kemi përmendur shpesh herë. Ne merrem me udhëtar, pra njerëzit që kalojnë po, në Shqipëri. Po, ata që mund të jenë tranzit hyrje dalje i fusim tek turistët. Dhe ata që konsiderohen në këtë llogaritje. Po. Tani, zëbuzi, ka pat një çështje që duket sikur është teknike, po që mund ta shpjegoni shumë mirë. Vetë kryeministri tha, pati një podcast në Mosgaboj që pastaj besoj ka konkluduar edhe në ndryshimin e rregullave. Unë ndoqja me shumë vëmendje dhe tha që do të rregullohet kjo çështja e vijës bregdetare, hotelet nuk mund të marrin hapësira për te kapaciteteve, plazhet të cilat duhet të jenë publike, ne kemi folur kaq kohë për këtë, nga vrasjet që ishim për të fortët, për pronarët që na u bën precedent, kush do të ketë vijën, kaluam tek premtime madhështore të ministres Kumbaro, pastaj duket sikur kishte nevojë prapë për ndërhyrje, foli vetë kryeministri. Çfarë do të ndodhë? Si e ka ndarë? Si është përqindja privat, publik? Dhe a është e vërtetë që hotelet do të marrin aq sa shtretër kanë, plus që mund të jetë sigurisht diçka në varësi të dhomave, të familjeve, sa antar? Si është rregulluar? Për vitin 2024, një nga shqetësimet kryesore të turistëve, nga pyetësorët, nga kontaktet që ne kemi pasur, ka qenë problemi i transportit publik dhe problemi i menaxhimit të plazheve, kur ata nuk gjenin mundësi për të pushuar në mënyrë të lirë pa paguar. Dhe ne na erdhi mirë që nuk shpëtoi pa vëmendjen e kryeministit dhe qeverisë. Dhe kryeministi doli në një deklaratë, në siç folët dhe ju, që do të bëjmë një rregullore dhe një zgjidhje të re. Në fakt ne kemi dështuar prej 10 vjetësh në menaxhimin e plazheve. Pothuajse kemi përdorur të gjithë metodat nga menaxhimi i bashkive, nga menaxhimi i qeverisë, deri ke menaxhimet po themi të kombinuara. Dhe së fundi ne patëm propozuar një menaxhim më serioz duke ndarë një 50 me 50. Mos harojmë që nga raporti që ka nxjerrë strategjia, rezulton se Shqipëria ka 270.000 shtretër dhe nga këto vetëm 60.000 janë të hoteleve. Pra tregon që pjesa më e madhe, më e rëndësishme e turistëve vijnë në apartamente dhe vila dhe këta mbeten jashtë skemës, kanë qenë mbetur jashtë skemës për të përdorur plazhin si pasuri e të gjithëve. Dhe për këtë arsye ne kemi pretenduar deri 50 me 50. Dhe i propozuam dhe variantin grek, i cili është përpunuar, menaxhimi i plazheve dhe stacioneve është përpunuar në fillim të sezonit 2024, sipas rekomandimeve të BE-s, ku Greqia dhe Italia kanë qenë në vëmendje të gjykatave ndërkombëtare për një menaxhim të gabuar. Qeveria mbajti përsëri, pra së fundi nxori një rregullore që mbajti apo një ligj që mbajti përsëri raportin 30 me 70, pra 30 publike me 70 të bizneset, por me të vetme ndryshim
që e ndau në zona 700 metra managjim privat dhe 300 metra managjim publik. Dhe kjo duke u alternuar. Pra, jo si deri tani që 50-50 apo ja. Jo, kjo nuk është 50-50. Siç e kërkuat ju. Siç e kërkuam ne. Por kjo është një managjim më rezultativ pasi ne kishim një situatë ku disa kilometra tëra ziheshin nga hotelet, nga baret, nga restorantet, biles dhe nga ta që nuk kishin lidhje fare me turizëm, po vinin një beach bar dhe zinin një territor me çadra, dhe kjo bëri që plazhet publike të përfundonin me kilometra tërë larg vijës së plazhit, duke mos ju dhënë mundësi banorëve të cilët kanë marrë këto apartamente me qira, dhe janë një kontingjent shumë i madh, gati 78%, të mbetheshin pa ular, folën për turizëm low cost. Atëre, ky është një menaxhim më i mirë në fakt, por ne do mendonim që ishte momenti që qeveria të bënte një rregullore përfundimtare për të rregulluar gjithë problemet që lidhen me menaxhimin e plazheve. Disa nga po themi zgjidhjet racionale që janë propozuar është dhe në zonat e kategorisë A ku plazhi ka gjerësi më shumë se 60 metra vi nga deti, privati duhet lerë një zonë 10 metra për të lirë, në mënyrë që kushdo që ka dëshirë të vendosë çadrën apo peshqirin dhe të lajë pa u penguar si deri tani që po themi territori nga hoteli apo nga bari deri në vinë e ujit ishte si monopoli i atij që kishte paguar plazhin, ndërkohë që via bregdetare duhet të jetë e lirë, sepse kështu është edhe raporti po themi në vendet e rajonit. Ka dhe pasaj zonat e kombinuara, përsëri ka një përpunim më të thjesht, pra ju jepet mundësi banorëve të tjerë që kanë marrë apartamente me qira ose kanë shtëpitë tyre të kenë mundësi të shfrytëzojnë plazhin në zonat të caktuara. Megjithatë, ne mendojmë se do të jetë vështirë pasi bashkitë dhe komunat nuk kanë treguar në një sukses në menaxhimin e bregdetit dhe nuk është e lehtë tani që çdo 1 kilometër, 300 metra të jetë në menaxhimin e bashkisë. Dhe do të ketë 10 plazhe një bashki për të cilën duhet ngrej struktura, të cilat asaj deri tani ka munguar. Të shpresojmë që ky të jetë viti fundit i eksperimentit me plazhet. Mos harrojmë që ky ligj ka lejuar dhe viti 2025 do të jetë përsëri një vit i vështirë për menaxhimin e plazheve, pasi ata që kanë një kontratë 2-vjeçare dhe për këtë vit, ata do të lejohet ta përdorin, deri në fund të kontratës. E kupton? Se këto kleçkat, kështu janë ato që e zhbëjnë gjën, se kështu duket e bukur e pasqyruar. Po ti kontratën se prish dot, edhe zaptusi do jenë aty duke fituar para edhe një vit. Tani, zotit Topuzi, ma thjeshtëso pak. Por ata që ndoshta se kuptojnë mirë. Ata që kanë shtëpijat, kanë apartamentet e të tjerë e tjerë, nëse kishte, sa ishte si përfaqja, kishte një 10%, 30%, pra në çdo 1000 metra, 300 metra është e lirë për ta përdorë dhe duhet ta menaxhojë bashkia. Me këtë kemi zgjidhur dhe për banuesit dhe quhet plazh publik deri diku. Po, ky quhet plazh publik. Që do të thot bie poshtë ai miti, sepse tash është përcaktuar qartazi, kushdo merr informacion edhe e kupton. Tani puna është që vitin tjetër ne zoti kemi këto se janë kontrata 2-vjeçare dhe mund të kenë një pjesë të madhe një kontratë të tillë dhe ajo që po më shqegoj është që do të jetë në dorë të bashkisë, që edhe duhet i pastroj këto apo jo, edhe ti mirë baje. Sigurisht, pra, ky është problemi jonë kryesor. Bashkia nuk ka arritur të mirë mbaje teritorin e saj, qo brënda, qo dhe rrugët nacionale. Dhe një angazhim i tillë, ndoshta për ne është pak situatë vështirë. Pra, ata duhet mendojnë seriozisht që tani, që këto para që marrin nga dhënia e plazheve me qira, t'i përdorin për të mirëmbajtur plazhet, dhe për t'ja u kthyer banorëve që do të paguajnë taksa në shërbime, sepse në rast se ne do të kemi një plazh publik i cili do të jetë pa pastruar, pa element, pa dushe, pa tualete, pa dhomë zhveshje,
atëherë do të kthehemi përsëri tek plazhi privat, i cili nga 5 apo 10 do ta bëj 20 apo 30, sepse do të jetë do të ketë territor më të pagë. Pra është një thikë me dy presa që do të kërkon një menaxhim dhe prandaj edhe ligji ka krijuar struktura të veçanta policore për ta mbajtur nën kontroll dhe monitorim. A bie miti i hoteleve që presupozohesh që kanë më shumë hapësira se sa kanë shtrejtur kapacitete, bie me këtë rast, më qenë se artikuloj qartë dhe u duk sikur ta kishin pjesën e Luanit. Mund të jemi edhe gabim në perceptim, a? Jo, problemi ka qenë i ndërlikuar, pasi një pjesë e stacioneve të plazhit janë dhënë njerëzve që nuk kanë lidhje fare as me subjektet hoteliere, akomodues, por thjesht ka krijuar, ka ngritur një beach bar dhe ai biles ja ka dhënë me qira, po themi, si palë tretë një hoteli duke rritur artificialisht çmimet. Ne duhet të kuptojmë që deri tani Shqipëria përdor praktikën që hoteli e ka të përfshirë çadrën në paketën që shet. Në rast se e ka shitur dhomën 100 euro apo 50 euro, e çadrën e ka të përfshirë. Nuk e di ç'do ndodhi në rast se në rastin konkret kur të ketë më pak plazhe, do të dalë këy me çmim më vete, pra do të jetë një vit eksperimental, dhe shpresojmë të dalë i suksesshëm. Ne menduam se qeveria do të kishte edhe pak kohë për ta punuar, për ta konsultuar me ekspertët, për ta konsultuar me rajonin, pra Italia dhe Greqia kanë bërë një ndryshim rinjësor. Të njëjtën gjë kishte Italia, pra plazhet italiane ishin shfrytëzoheshin me breza nga njerëz që i kishin marrë stërgjyshi me qira dhe ai ishte kthyer si pronar i plazhit. Dhe biles Italia e ka pasur rrethuar me gardhe drase deri në ujë dhe për të kaluar nga një plazh tjetër ti do mendohesh e mirë, duhet futesh me nëth. Dhe këto kanë qenë subjekte të gjyqeve ndërkombëtare dhe këtë vit dhe Italia dhe Greqia kanë përmirësuar ndjeshëm ligjin e menaxhimit të plazheve. Greqia ka zënë ka krijuar modeli kryesor është kjo 50 me 50, 500 metra, jo më shumë, me 500 metra i lirë, dhe vija e përpara plazhit duhet jetë e lirë që të kenë mundësi të kalojë dhe të pushojë çdo njeri. Por ata persona që do shfrytëzojnë plazhin publik, do ta kenë vështirë tani të lënë çadra siç ka ndodhur edhe më parë, që mund të lësh çadra e ta e vënë në qershor dhe shkul në tetor. Ti duhet ta ngresh çdo ditë. Dhe duhet të vish të nesme, të zesh një pozicion tjetër nëse do ta gjesh të lirë këtë plazh publik. Tani, një pyetje thjesht, ju sollët modelet, ju këmbgulni në argumentet tuaja që do të ishte e mirë 50-50. Përmendët ato kontratat, përmendët se çfarë po ndodh në vendet e tjera. I tha që jemi eksperimental, po do të topuzi a keni arritur në konkluzionin se nuk shkoi 50 me 50, çështje lobingu, çështje biznesi, se ne kemi parë, të paktën unë personalisht, kam parë edhe biseda nga grupi ku jeni ju, operatorët, që edhe talëshin dhe thonin nga jugu që këtu nuk mundet një poshtë 30-40 euro të vinë një familje. Në më të kishtë edhe ca batuta aty, miqësisht kam arritur që të shikoj, që realisht na trajtojnë si njerëz pa vlerë ne turistët, po ke pasi këto modelet ku turisti juaj është ngritur me shkelma, janë denoncuar, kanë bërë gjiron e botës, se ka shkuar aty ku ai hotelit mendon ose ai kioskës ose i beach barit, mendon se e menaxhon dhe e pastron ai. Ka ikur dhe ana njerëzore. Tani, u bë një lobing i fuqishëm se arsyet i kishte mjaft kryeministri, kemi folur gjithë verën për këtë, duke që është më shembujt i kanë, ju e keni kërkuar, tryezat janë bërë, është e vendimarrje kryeministrit, e ministres, çfarë bëri kështu? Që dhjemi sërish tek eksperimenti, se po flite për strategjia fatgjata deri në 2030-ën, në të nduke se po ndryshon rrënjësisht. Nuk kemi një informacion sakë se ku është mbështetur, me gjitha të ministria ka konsulencën gjermane, ka ekspert kroat që kam punuar për strategjin dhe ndoshta mund të ketë marrë dhe opinionet e tyre. E rëndësishme është të kuptojmë që si më dhënë, modeli shqiptar i përfitimit vetëm nga çadra
dështoj këtë verë dhe rezultati ishte i qartë. Bargati 15-20% më pak pushus vajtën në plazh. Shtresa e mesme e Shqipërisë dhe e Kosovës abandonuan plazhrat shqiptar dhe kryesisht tentuan Greqinë dhe Turqinë, pasi jo vetëm thjesht po themi çmimi, por folëm pak përpara që ne kemi pak kemi zonat limituara ku ti mund të marrë shërbimin e plot siç ka resortet turke apo resortet greke ku ti shkon dhe i ke të gjitha të përfshirë në çmim që nga pijet, ushqimi, lojrat për fëmijët dhe produkte tjera. Ne na mungon kjo. Kemi shumë pak ose më mirë themi kemi pak kapacitete të tilla. Shpresojmë që me këtë strategji të kushtohet vëmendje ndërtimit të resorteve dhe hoteleve të mëdha, të këtyre modeleve dhe të heqim dorë nga ndërtimi vilave, të cilat në vend që ta përmirësojnë ne kanë dëmtuar vijën bregdetare në zonat ndoshta më të bukura tona. Faleminderit, zotë Puzi, që na solla një panoramë me gjitha këto ndryshime. Opinioni publik duhet të di çfarë të kërkojë në të ardhmen, se kaq kemi ne mundësi që të bëjmë, të ngrejmë si shqetësime. Mos trajtohen keq kur të shkojnë, të dinë se si janë ligjet, si është shkruar, si funksionojnë, edhe nëse bashkia se bën me vendosje tabelave dhe me mirëmbajtjen. Bashkitë. Faleminderit dhe ju që na jepni mundësi të informojmë. Jo, edhe ekspertizës, është çështje informacioni, është edhe çështje ekspertizë, kuptojmë diçka më shumë. Faleminderit, punë të mbar. Faleminderit.